Përshëndetje shqipe një medicinë nëse të në më këtu të një video rolës ku është kjo me kompjutera edhe këtë ide ma ka dhonë Talan Tëp që një fans edhe kjo loja me kompjutera zi zi që është kjo ma spori shqipet e mija veç është me bo që sen që ka ka jeva adhurimi me mu po ish sa e ka speedin më kjo që na hala të e para jena Po e di se Po e di se he A e di sa e lejtë ke lojë bre? sa e ki speedin bro 200 k. kë Po. 2 200 mija paska Ndërka shqipet e mija speedin e na hala e kena një një qenë, as një kënë as e kena. Ama unë e kam u bo baba i kësaj loje. Po të ta marrë një kërse. Ani. Nëse doni edhe pjesën e dytë të kësaj loje, shqipet e mija, më shënoni nëpër komente, paska e e e e bërtha. Të bërë bërë ka t'jep ma shumë kësi. Spet. Kësi, në qësën që më jam u kanë një, me bo rebirth në jep ka dy. Nuk më jep ka dy. Ama shumë, me dy t'jepa. S'më bërë birë, thash. E që so e lumë të këtë lojë në vetë se Anisa. Edhe ty gjithë s'keme lojë, kur s'keme lojë. A, ta është që kjo tjetër, a? Këtu po thot që i pe minimumi 8 level. Nëse jena na ma pak të 8 level, nuk muj, nëse na nxan ke balerina. A, na tash ti të mujshë me shu, ose na ti morëm shtu, të morëm një kup. A, tash nisëm apet, edhe tu shku rrugës, bona do më shpejt. Që level 4 jena, edhe 4 level na duhen për me bo 8. Speedin 300, goti offer 400 e kejmë. Ad- Adhurimit e ku je? Te tsunami Ku, vdek. ku, ku po shkoj ka kjo shpejt stake 6 ja, te stake 7 që je. Që është nalt, kush është tsunami? Qire? Që do shkoj ku në stake 2. Shkoj edhe kështu so te tsunami, stake, so stake 6, to s'di so është do. Që unë bëjmë na teleport me ose me Robuxa ose me Jo, edhe kësaj. me kupa me me Po edhe me kupa, po edhe me Robuxa. Gjithashtu. Që këtu ka kam po më shpejt. Shqipet e mia, shuni, s'keni një sen. Shuni. Hajde këtë për me shku edhe këtë me Robuxa ka ka. Stake i 6 me 100 Robuxa. Ja. E i gjatë. Ma s'di shqipet e mia, a ja vlen ajo, atë nisëm be veç të këshyrëm. Hajde masi qaj doli. Ku i adhurim? Te ke çokoladë. Dele vajde të bale, dake vajde të balerina. Se po du me bo diçka. Shqipet e mia, adhurimi e mashtron balerinën, e sill, e sill, unë veç kalej. A po e kuptoni? Shqip, e na dishtë. Mos shketi anë në fund. Veç sill, veç sill. Çashtë mu bile mos më mpoke balerina, veç sill jo. Veç sill, veç veç sill. A mu më ka kopa. Mu. Ba pse mu po më njekish? A me kalu balerina. Jo, jo, veç veç sill çashtë. Edhe mos më hajde ti ka unë, ti veç sill anej. Qysh, mos hajde ti ka mesi. Hajde shqipet e mia ashtu ka dal. Op, op, hajde një. Op, bravo. Hajde, ai tu sill. Hajde, no, hajde sa deshte në çto po rri. Unë e vej. Erdha, hajde. Nisu ti par. E nis. Sillu, sillu. Oh, bravo, çani, çani, çani. Oh, anej, anej, shkoj apet anej. Ah, mu ka hop tash. Aj. Jo mu. Lon. Jo lon. E kryva, e kryva, e kryva, mirë. Prit vi tash dhe. Tash ti topin me kryva, okej. Easy peasy. Po më të balerina mos. Oh, shqipet e mia, ethet mi ka shti. A pe kalon topin? Jo, dejka. A skupat bili si më ura. Të ri presancë janë të ri. Po bir, unë një e kam vetë, unë jam bet. Unë jam bet, pa budallë jam. Qyri mi janë ngul vetet. E, nga, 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 nga. O, budall, mashtram ati djall. Ati djall po mashtro. Bravo, beti djall. Bravo, beti djall. A e kaluve? Po, u myti tu. Na i gori shqiptë e mia. Tash jam unë te... Hajde që më dojtë te balerina. Jam të shku te balerina. Hop, ka dalë që të... Unë jam te i katërt level. Që të leveli i katërt. Te stegi i katërt, i katërt, te stegi i katërt. I katërt. Ato është i treti. E ke kry topin. Tash i pesti. E pas e kry e ato si që është për me këty në altë. Se e kum po adhurimin të gju. Tash me 8 level mujna me kry balerina kapuçina në shpët e mija. Sa leveli? 8. Bravo. Hajde, Hajde e ta ke kalojmë. bë bollë të së. Tash të 10 level. Hajde, dolëm edhe Hajde 10 me level. balerina. Ha, ma mirë të morëm kupën ashtë se. Shumë të të level me kom të shqipet e mi. Në 10 level më ne me thonë. Të stej... Që ma majtë në shqipet e mija, që majtë të këmë të mirë. Kush don me ble, le të blenë që majtë si temën. Ama ka me ndru edhe veshë. Vesh majtë nuk e ndrejt, poshtë aty ndrej veç. Trener ka ti ndrej edhe, a majtë nuk e i qikor shqipet e mija. Me këtë majtë s'kam Ka nga, edhe pak mirë. Ha, veç edhe një level, se në një level jam edhe e, e shujna edhe na tash e kalojna tupin edhe tani e këshim që po na pret rrugën tjetër. E çokollada. Tani të të, të çokollada e këshim që mujna me bo E atë. kryva në çokollada. Edhe pak, shqiptë mija veç 12 minuta kam e kom video, jam falni, ma shumë s'mona mi u bo. Kur të kena mundësi, bojna hala ma shumë. Edhe më falni që s'kom postu që një muja ma shumë video, se jam kon pak i nxënë, se jam kon pak i nxënë, shqiptë mija, s'kom mujt me qitë E video. disa me kom kalu këto, që e bën kështu. One, one, Pa po, four. bravo be. Këtu e level po të 15 level për me këty. Jo, valla, as në të s'pja bëj. Ti marrë 150 kupa. Ku je ti? Te fillimi. A je shku të topi? Jo, mo na dosim të balerina. Shta që po e kriva këto Unë të, e kom kalu balerina. të balerinën të kalu balerinën. Po që? Të ngo. Erdha, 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 pritëm. Hajde, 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 tash ti pe kry të Dejka. Shumë e lehtë me kry top. E lejt, po se veç ashtë që shumë e nën te e lejt. Po më nesh me i veç kënej. Që vish në. Onash. Ua, kështu ro. E jetë në kashtë. O i balerin. Qa bo? Po mi balerina. Hajde qëta. Mos ma njeh ke vllon. Mos ma njeh vllon. Mos ma njeh. O mi qiti mure, mos ma njeh ke vllon, mos ma njeh ke vllon. Veç ona shko me ecë. O da peshe. Edhe kum krye, e, e kam por shqipet. Kush e thaj kryt? Ora. Po jeven. A shka të një tani vjen. Opa, bravo. Në tsunami apo? Te tsunami ama, e kalova tsunami. Edhe të rëmë për shpejt bre. A, pe që e mija, pe që ashtë t'ja bona. A, tash t'i bojna 15 edhe të nisëm që të shpejt e mija. Se s'po du me shku ma nej. Për shty videon të sot i bëj 15. U rikthim shpejt e mija, e kum shty kogja shumë videon, edhe për shini këna bo 110 kupa, edhe levelin e 20, tash na vlejna këto. Se kini ideje në shqipet e mija, sa shumë e kum shty videon, dejsa i kum bo shtëm, që dola 21 level. Ha, tash të dhe ku po mujna me shku shqipet e mija. Hajde, këto e kalojna. Kalova çokollada. Hajde, këto e kalojna. Që shqipet e mija, që ato kallëzoj një një skej, nashta dikush e din. Veç që knej anash me ecë, nuk të rrug tupi. Kush se din, e mëse. Hop, o mu, tash kjo ke level 15 me kry. Hop, hop, bravo. Hajde, hajde shqipet e mija tash e krym. Hop, hop, është mirë. Co ke tjetër? Co level e ke? 20, na mujna me kry edhe këta. Oj, rosh, oj, rosh. Kuku. Ua, ca, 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 ca. Bravo, e kalova. Sa të të me pas 30 speed nëse se të mi tsunami. Po ushtrojmë pak shqipet e mia. S'po di me bo edhe këtove. Tani përshtive edhe pak videon. U rikthim shqipet e mia. E kum shty apet ka gja shumë videon, i na doli level 32. Hajde të provojmë a mujna me kry. Se të niset kë nisëm edhe na përmas këtij. Hajde tash të kqyra, na bëna në zanë tsunami. Është kqyra që të mos i morëm. Jo, hajde këtu 100 kupa, mirë. I morëm shpejt 100 kupa, se s'mujna me vazhdu ato tjetrën. Në fakt, s'mujt. Hajde, uaj, sa shqipet e mija pe kry qështu tu ec, pak të ec. Këto pe kry pa nul. Kum bo event tash këgja speed, 50k kum bo speedin, veç sa nisa lujes, edhe u bona me speed. Ish pak shqipet e mija se nuk do të më nise Sa këmina më nis Bravo Hajde apet Ti morëm Hajde edhe një herë. Op, mirë. Tsunami të stangë. Opa, blek be. Opa, blek be. Hajde, këta që Apo, hajde, të provojna. Bën një like! Shqipet, ja e kryva edhe këto. Në një zvëm, po nashta mujna me kry. Në shbak shqipet e mija të shty video. U rikthym shqipet e mija, e shtyva pak video. E bo në levelin e 35. Nuk mujta. Shqipe, atë po të atë po lexoj që level 35 maksimumin do të me pos. Ej, shqipe, që ka ka kjo luj. Yes. Hajde që një është në që atje edhe për në përfundit. Yes. O nejse nuk të qaj shqipte. U myti. Qa që kjo video për sot shqipet e mija, qa që kjo video, shihemi në video në radhës. Bye bye.